Të paktën 2 persona janë vrarë dhe disa të tjerë janë plagosur nga sulmet e reja me raketa dhe dronë që Rusia kreu mbi disa rajone Ukrainase të premten, thanë zyrtarët ushtarak dhe rajonal. Rusia ndërkohë tha se rajoni i vet kufitar Belgorod u sulmua përsëri nga dronët dhe raketat ukrainase. Një dron rus goditi një ndërtesë banimi në Vinitsia, kryeqytetin e rajonit në perëndim të Ukrainës, duke vrarë një person e duke plagosur 4 të tjerë, tha guvernatori rajonal. Më vonë ai tha se një grua vdiq në spital si pasojë lëndimeve të marra nga ky sulm. Kjevi tha se Moska sulmoi 7 rajone ukrainase me 27 dron të llojit Shahid dhe me 8 raketa mëngjesin e të premtes. Të 27 dronët rrëzuan mbi rajonet Kirovohard, Mikulajiv, Herson, Helmnitski, Vinitsia dhe Kiev, tha ushtria ukrainase. Ajo nuk tregoi nëse ka rrëzuar edhe raketat ruse. Ndërkohë që tha se forcat ukrainase u angazhuan në 76 betejë në 24 orët e fundit në zonat e rajonit lindor Donetsk, Avdiivka dhe Liman. Ndërkohë Ministria e Mbrojtjes së Rusisë tha se Ukraina sulmoi rajonin e saj kufitar Belgorod përsëri të premten, duke hedhur mbi të 7 raketa Vampir, të cilat u rrëzuan nga sistemet e mbrojtjes raketore ruse. Ministria nuk tha nëse ka patur viktima apo dëme nga këto sulme. Kanali Baza në Telegram postoi një video ku shihet një makinë duke u djegur në një rrugë të kryeqytetit rajonal Belgorod, i cili është duke u sulmuar nga Ukraina ashpërsisht këto ditët e fundit. Aleksej Kulemzin, kryetari i emëruar nga Moska në qytetin e okupuar nga Rusia Donetsk, tha ndërkohë në Telegram se 3 fëmijë u vran nga bombardimet ukrainase të premten. Pretendimet e tij nuk janë verifikuar në mënyrë të pavarur.